الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Falenderojmë Allah në lartësuar, që na mundësojnë neve të arrim ditët dhe netët e këtij muaji të Bergrat. Dhe me të vërtetë Ramazani është i Bergrat në çdo ditë të tij, në çdo natë të tij, në çdo moment të tij. Një muaj i mbushur me vlera, mirësi dhe begati të mëdha. E ndër vlerat mirësit e këtij muaji është edhe pendimi, kërkimi falje Allahut të lartësuar për të gjitha gjunahet e bëra. Gjatë një viti, njeriu mund të bëjë shumë grabime, të ndryshme në llojin e tyre, të ndryshme në përmasat dhe sasinë e tyre. Dhe ja ku vjen muaji Ramazanit, si një portë e hapur për të pranuar pendimet e atyre të cilët ndjejnë keqardhje për gjunahet që bën, për kundërshtimin që i bën krijuesit dhe furnizuesit të tyre. Në disa hadithet e tij, profeti alayhi salatu wassalam tregon për mirësinë e madhe të pendimit në muajin e Ramazanit. Namazet nga njëri tjetri, xhumaja nga xhumaja, Ramazani nga Ramazani, i fshin gjunahet ndërmjet tyre, tha profeti alayhi salatu wassalam, nëse i largohesh mëkateve të mëdha. Dhe në hadithet e tjera ka thënë, ai cili falet, dhe në hadith tjetër ai cili agjeron në muajin e Ramazanit me besim dhe me shpresë, do t'i falen gjunahet e mëparshme. E në një hadith tjetër thotë, ai cili falet natën e Kadrit me besim dhe me shpresë, do t'i falen gjunahet e mëparshme. Jo vetëm kaq, por kur Aisha, bashortja e Muhamedit alayhi salatu wassalam, e pyeti atë se çfarë duaje, çfarë lutje mund të bëj ajo në natën e Kadrit, profeti alayhi salatu wassalam e orientoi dhe këshilloi për pendim, për kërkim falje Allahut të lartësuar, duke i thënë: "Thuaj: Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni." O Allah, ti je falës, e do faljen, e do tolerimin, prandaj më fal, më tolero gabimet e mia. E normalisht, kur njeriu më i dashur, më i shtrenjt për ty, të kërkon një këshill, të kërkon një orientim, të kërkon diçka, ti do të japësh më të mirën nga dashuria që ti e për të. Dhe e tillë ishte Aisha për Muhamedin alayhi salatu wassalam. Dhe këshilla që i dha është këshilla më e mirë. Prandaj sa je në këtë muaj, në mënyrë të veçantë, shtoje pendimin tënd tek Allahu i lartësuar, i cili në Kur'an tregon se i do ata të cilët pendohen. Inna Allaha yuhibbu at-tawabin. Allahu i do ata të cilët pendohen. Naftoj neve në pendim, edhe përderisa naftoj neve në pendim, kjo gjë nënkupton se ai e pranon pendimin e sinqert. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. O besimtar, pendohni që të gjithë ju tek Allahu në mënyrë që të shpëtoni. Pra naftoj në pendim dhe na tregoj se shpëtimi ynë është në varësi të pendimit. Dhe ajo gjë e cila të pendron nga falja e mëkateve është pendimi tek Allahu i lartësuar. Dhe nga emrat e bukur të Zotit ton është At-Tawwab, pranuesi i madh i pendimeve. Ne jemi në muajin ku portat e xhenetit janë të hapura. Pra falja, mëshira, mirësia Allahut është e madhe, prandaj pendohu. Ne jemi në muajin ku portat e xhehenemit janë të mbyllura, pra ndështimi dhe zemërimi Allahut është larg nga robërit e tij besimtar. Ne jemi në një muaj ku në çdo natë të tij Allahu i lartësuar çliron dhe shpëton njerëz nga zjarri, prandaj pendohu për mëkatet e tua. Ne jemi në një muaj ku shejtanët e mëdhenj janë lidhur, janë prangosur, pra ti je më i lirë të veprosh veprat e mira, je më i lirë të pendohesh, je më i lirë ta kontrollosh dhe ta përmbash veten tënde nga mëkatet, prandaj pendohu. Ne jemi në një muaj ku në çdo natë të tij të thërasin: "Ya baghi al-khairi aqbil," o dëshiruesi të mirës, vepro. "Ya baghi ash-sharri aqsir," o dëshiruesi të keqes, përmbahu. Allahu i lartësuar
na tregojnë edhe në Kur'an se nga mirësit e pendimit është edhe ndërimi i mëkateve në veprat e mira. Po, illa men tebe, wa amene, wa amile saliha, fa ula i ka ju beddilullahu se i atihim hasanat, wa kanë Allahu gafura rahime. Preashim bëjnë ata të cilët u penduan, më pas besuan dhe vepruan veprat e mira, të tilëve Allahu të kërqijat që bëmbra u andoron në të mira, kjo, sepse Allah është falës i madhë më shirëbërës. Pra shihni mirësin e pendimit, jo vetëm që Allah i lartësuar të fshin mëkatet, të mbron, të largon dhe të pastron nga efektet negative të tyre, por t'i ndoron ato në veprat të mira. Pra mos e humb këtë mirësi të madhe të Allahut, këtë falje të madhe të Zotit tënd të gjithë mëshirshëm, pra pendohu, Allahu e pranoft pendimin tëndë.